Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kuroni migrenën brenda 30 minutave, vetëm duke konsumuar këto ushqime. Dhimbjet e migrenës nga personat që i kanë provuar thuhet se janë shumë të tmerrshme. Këto dhimbje janë paralizuese dhe shoqëruen me të vjedha dhe ndjeshmërin ndaj dritës. Në shumicën e rasteve, dhimbjet kanë nevojë për trajtime mjekësore, por në disa raste të tjera, ato parandalohen ose zbuten nëpërmjet disa ushqimeve, listën e të cilave do ta gjeni në këtë video. Në krye të kësaj liste qëndron kosi. Trupi dhe truri kanë nevojë për kalcium që të funksionojnë si duhet. Mungesa e këtij minerali nxitet dhe shkakton dhimbje të migrenës. Sugjerohet konsumimi rregulltitor i kosit që trupi të ketë vazhdueshmëri të kalciumit që migrena të mbahet lart. Të dhëna tregojnë se për personat që vuajnë nga sëmundje të migrenës, rreziku i përshpëtimit të plakjes së trurit, rreziku rritet 3-4 herë. Sipas studimeve, çdo person që vuan nga migrena për një periudhë të jetës së tij, zhvillohet një fazë e vonë dhe sëmundje e haresës, siç është Alzheimeri. Ndaj kujdesi për këto persona duhet të jetë edhe më i lartë për të parandaluar zhvillimin e sëmundjes. Sipas mjekëve, duke qenë nëse nuk ka ende një kurë përfundimtare për këtë sëmundje, parandalimi i tyre është thelbësor. Farat e linit. Këto fara janë një burim i shkëlqyer i acideve yndyrore omega-3, që largojnë dhimbjet e migrenës. Ato janë elemente përbërëse të shumë kurave popullore kundër migrenës. Uji. Uji është thelbësor për shumë funksione të organeve të trupit, dhe hidratimi ose mungesa e tij nxit dhimbjet e kokës të migrenës. Pini ujë rregullisht që të parandaloni kështu edhe dhimbjet. Arrorët. Arrorët janë të pasur me magnez, një mineral që nxit dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Ai ndihmon në largimin e dhimbjeve të kokës dhe të migrenës. Përveç arrorëve, magnezi që gjendet te ato dhe tek fasulet dhe te drithrat e plota është shumë i këshillueshëm për trurin tuaj, duke larguar kështu përfundimisht migrenën. Peshku. Peshku me yndyrë është i pasur me acide yndyrore omega-3, që largojnë inflamacionin dhe dhimbje. Këto acide yndyrore ulin edhe tensionin e lartë të gjakut. Ato i gjeni te salmoni, skumbria dhe trofta. Disa nxitës të migrenës dhe dhimbjeve të kokës mund të gjenden edhe të ushqime. Dy elementet të cilët duhet t'i mbani larg janë monosodiumi dhe oksidi nitrik. Të përkthyer në ushqime do të thotë se duhet të mbani larg ushqimet kineze, djathin, verën e kuqe, çokoladat e të tjera. Kjo nuk do të thotë se duhet të ndaloni së ngrëni këto ushqime, mjafton që të mos e teproni me to. Shumë kafeinë është e dëmshme për personat që vuajnë nga dhimbjet e kokës dhe kryesisht nga migrena. Kjo është sasi optimale e cila mund të sjellë dobi për shmangin e dhimbjeve të kokës, gjithashtu mund të shkaktojë dhimbje të forta të saj, nëse merret në doza tepër të larta dhe në mënyrën e gabuar. Shpesh dëgjojmë nga personat se dhimbjet e kokës mund të ngacmohen fort nga përdorimi i kafes pa kriter. Suplementet. Janë tre preparate OTC, ose të thënë ndryshe pa recetë, të cilat janë vërtetuar nga studimet klinike se janë efektive për largimin e dhimbjeve të kokës. Një prej tyre është magnezi, në dozën ditore 400 mg deri në 500 mg, vitamina B2, po ashtu ka treguar të jetë produktive për ndalimin e dhimbjeve të kokës, kryesisht migrenës. Preparati tretë është koenzima, Q10. Kjo është një preparat shumë i mirë për parandalimin e dhimbjeve të forta të kokës. Nëse doni që të shmangni migrenën, ju duhet të keni edhe një gjumë më të mirë. Gjumi është element tepër i rëndësishëm për dhimbjet e kokës. Nëse keni një çrregullim të patrajtuar të gjumit, mund të ndikojë në shumë frekuenca intensive dhe kështu të rriten dhimbjet e kokës. Zhurma dhe drita. Një ndër nxitësit e dhimbjeve të kokës dhe migrenës për shumë njerëz është zhurma dhe drita. Nëse dikush është i predispozuar për migrenë dhe gjendet para një ekrani me ndriçim të madh ose një ambienti me zhurmë të fortë, mund të shkaktojë një atak migrene. Barnat OTC. Nëse dikush ka një histori me migrenën ose me dhimbjen e kokës, dhimbjet mund të shpejtohen dhe intensiteti i tyre mund të shtohet nëse abuzoni me përdorimin e barnave OTC, të cilat janë barna pa recetë.
Shpeshherë njerëzit marrin qetësues për dhimbjet e kokës më shumë se sa rekomandohet, dhe pa këshillën e mjekut, ato mund të kenë komplikacione. Një tjetër element i rëndësishëm që mund të ndikojë është presioni atmosferik dhe koha. Një rënje ose ngritje e menjëhershme të temperaturave mund të gjithashtu të ndikojë në shfaqjen e dhimbjeve të kokës. Prandaj, nëse doni që të përmirësoni dhe të ndaloni dhimbjet e migrenës, duhet të ndiqni këto hapa të cilat folëm më lart. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dhimbja e fortë, pulsuese që shoqërohet me migren, mund të jetë drithëruese. Në fakt, më shumë se 90% e njerëzve që pësojnë migren nuk mund të punojnë ose funksionojnë normalisht gjatë një episodi të jetës. Shumica e personave që kanë migren zgjidhen të përdorin medikamente të ndryshme, por kohët e fundit shumë prej tyre u janë rikthyer terapive natyrale, si teknikat e relaksimit me ilaçe bimore. Disa bime që mund të ndihmojnë në qetësimin e migrenës janë: kamomili. Nëse ju pëlqen çaji, atëherë mund të dini natyrshëm përdorimin për qetësim të kamomilit. Ai ndihmon në largimin e stresit dhe ankthit, duke qetësuar dhe nervat në të njëjtën kohë. Me që shumë dhimbje koke mund të jenë rezultati arsyeve të sipërpërmendura, kamomili është një rregullues i shpejtë i këtyre problemeve. Kimikisht, kamomili vepron si një antiinflamator në trupin tuaj, duke zhdukur dhimbjet e caktuara të kokës që në rrejnë. Gjithashtu, kamomili është i përshtatshëm për të gjitha moshat, kështu që nuk është problem që t'i jepet një filxhan edhe fëmijëve, në mënyrë që ata të ndihen më mirë. Mendra ose mentet. Gjethet e mendrës dhe vajrat esenciale të kësaj bime përdoren për qëllime medicinale dhe kulinare. Përveç trajtimeve të dhimbjeve të kokës, mendra përdoret edhe për lehtësimin e spazmave, dhimbjeve të dhëmbëve, problemeve gastrointestinale, marrje mençë dhe të vjedha. Gjingjeri. Gjingjeri është një bimë tropikale aziatike. Është përdorur si ilaç bimor në Kinë për më shumë se 2000 vite. Gjingjeri është përdorur në mënyrë tradicionale për dhimbjet e kokës, dhimbjet e stomakut, marrje mençë, të vjedha, artrit, ftohje dhe simptoma të gripit, probleme neurologjike. Gjithashtu gjingjeri është antiinflamator, antiviral, antibakteriale të tjera. Për më tepër, një studim i publikuar në vitin 2014 nxori në pa vetitë e plurit të gjingjerit, cilat janë të krahasueshme me ato të sumatripani, një ilaç për dhimbjet e migrenës. Kafeina. Çaji i jeshil përdoret si ilaç kundër migrenës në mjekësinë kineze. Ndaj kafeja u bë e njohur fillimisht në Arabi. Kultura të ndryshme kanë përdorur kafen për dhimbjen e kokës, tensionin e lartë të gjakut, probleme me stomakun, inflamacionin, probleme me qarkullimin e gjakut e të tjera. Kafeina konsiderohet si një aditiv i sigurt dhe i dobishëm në ilaçet kundër migrenës, por në disa njerëz kafeina mund të jetë shkak për dhimbje të kokës. Vaji i livandos. Livandoja është përdorur që në kohët e lashta, që në kohët romake, të Egjiptit dhe të Persisë. Lulet aromatike dhe vaji i tyre janë përdorur për të trajtuar gjithçka, që nga dhimbjet e kokës dhe insomnia, deri te lodhjet dhe stresi. Shumë nga këto produkte historike janë popullore edhe në ditët e sotme. Një studim i vitit 2012 sugjeroi se nuhatja e vajit të livandos gjatë një migrene mund të ndihmojë në lehtësimin e simptomave të shpeshta. Rozmarina. Përdorimet e rozmarinës si bimë medicinale përfshin përdorimin dhe trajtimin e dhimbjeve të muskujve dhe të kyçeve, probleme me kujtesën, vështirësi në përqendrim, çrregullime nervore, probleme me qarkullimin e gjakut dhe migrenë. Migrena vjen si rezultat i një ndryshimi të caktuar fiziologjik brenda trurit, gjë e cila prodhon simptoma dhe dhimbje karakteristike të saj. Në përgjithësi, ndodh që dhimbja e kokës të tipit migrenos të manifestohet me provokime shumë të thjeshta, si për shembull një aromë e caktuar, një ndezje e papritur e dritës ose një lëvizje e zakonshme e qafës. Ndërkohë që shumë njerëz mund të përjetojnë edhe të përzierë ose të vjedhë. Dhimbjet e migrenës së kokës zakonisht përfshin një rënan të kokës, teksa në disa raste mund të shfaqen edhe dhimbje në të dyja anët të kokës. Tek një kategori e caktuar e njerëzve, sëmundja mund të shoqërohet me simptoma paralajmëruese. Në jo pak raste fillon në mënyrë dramatike, si një goditje e fortë
dhe njëkohësisht e tmerrshme për kokën tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.